E quajnë moti i zjarrit dhe po mundon gjithë botën nga Turqia në Spanjë, nga Bolivia në Ballkan dhe sipas shkencëtarëve shkaku është ngrohja globale. Temperaturat kanë regjistruar nivele rekord në 10 vitet e fundit në Evropën Qendrore. Mëngjesin e sotëm 183 zjarr fikës shuan flagët në ishullin Evia në Greqi. Megjithëse alarmi mbetet i lartë në rajonet e Atikës. Nuk ka qetësi për gatishullin ballkanik ku prej ditësh po digjen në zonat të Maqedonisë së Veriut. Serbia ka dërguar helikopter në Maqedoninë e Veriut, ku disa zjarre jashtë kontrollit janë luftuar për më shumë se 20 ditë. Një nga zjarret ka shkaktuar vdekjen e një të moshuari, banori një fshati në lindje të kryeqytetit Shkup. Edhe Shqipëria po lufton për të mbajtur në kontroll zjarret. Erërat e forta përshpejtuan përhapjen e saj në të dy vendet dhe shumë banorë detyruan të evakuohen. Nga Tirana u kërkuan ndihma e dy helikoptereve italian për të shuar zjarrit në Shëngjin. Në Kroaci, në bregdetin Dalmat, flagët i detyruan banorët të largoheshin nga shtëpitë e tyre pa viktima. 755 zjarr fikës dhe 10 avion u vendosën në 122 zjarre të ndryshme. Ekipet e shpëtimit konfirmuan se zjarrit në të gjitha zonat ishin shuar me sukses. Vapa ekstreme vazhdon të djegë në Europë, me 9 komuna në Spanjë në alarm portokalli për temperaturat e larta. 4 zjarre të ndryshme kanë dhënë alarmin edhe në Spanjë, më i keqi 25 kilometra i gjatë në Kastile, i cili u vunë në kontroll pasi dogji 2000 hektar bimësi. Flakët nuk ndalin as në Itali, me 16 zjarre vetëm në Sicili, të nxitura nga erërat e forta dhe temperaturat rekord. Vetëm disa javë më parë flakët e zjarrit dhe i nxehti kanë përfshirë qendrën perëndimore të Brazilit. 5 të vdekur dhe 44 të lënduar në Turqi është bilanci nga pasojat e zjarrit në Turqi.